Рамазан, Рамазан, мамуш земрон ме имар. Рамазан, Рамазан, ты то дочь до мусульман. Рамазан, Рамазан, ты е муэй плет рахмет. Жду сифире, жду ифтар, са шумке ми берече. Рамазан, Рамазан, мамуш земрон ме имар. Рамазан, Рамазан, ты то дочь до мусульман. Рамазан, Рамазан, ты е муэй плет рахмет. Жду сифире, жду ифтар, са шумке ми берече. Рамазан, Рамазан, мамуш земрон ме имар. Рамазан, Рамазан, ты то дочь до мусульман. Алхамдулиллахи Раббил Аламин, вассалату вассаляму аля Расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Фалемендримет, алавдримет, за гита адримет и такойн Аллаху Джаллешану ва Джалле Джалалуху. Криосит та гидси зоти та ботраве. А те фалендрим, а ветом прити фалие, мушир, ндим, узазим, за гита та мира ти каркоем. Салаватет дhe селамет ja qenë пенгамерит тонë të dashër Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, familjes të ti të pastër, shokve të ti dhe gjithve atire të cilet kanë djekë rrugën e ti, janë duke në djekur e do në djekin edhe më të tje deri në ditën e gjikimit. Të ndëruar teleshikues, të ndëruar vëzër dhe motra, ju të cilët jeni përcaktuar të në ndjekni në emisionin Ramazani një shpres, jemi në muajnë pratë Ramazanit, në ditët e mesit, kështu që jemi duke u kënaqur, duke adhuruar Allahun Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu. Sinqerisht, Ramazani ka bukurin e vetë, ka kënaqësin e vetë, ka mirësit e veta. Andaj edhe neve, me të vërtet ata të cilët kanë filluar apo kanë bërë një jetin që të jenë fitimtar në këtë muaj të Ramazanit, sigurisht se kanë me jarit me ndihmën e Allahut Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu. Islami është fe e pastër, Islami është fe e paqës, Islami është fe e bukur, por ajo që e prish bukurin e kësaj feje madhështore, janë tri elemente kryesore. E para që e prish bukurin e këti dinit, e kësaj feje, është e padishim ignoranca, padjenia. Kur një musliman i thot vetës besimtar, e fatkeqësisht nuk e din se çfarë kërkon kjo fe nga ai. Nuk i din kush janë rregullat, nuk din të kënaqet me praktikimin e ibadeteve të Allahut Xhelleshanu ve Xhelle Xhelalu. Nuk din të shfrytëzoj sezonat apo momentet, çastet më të bukura për të cilën Allahu Xhelleshanu ve Xhelle Xhelalu nga dashuria e madhe ndaj robit ka caktuar pra kohëra të mira për të përfituar. Andaj me të vërtet kur njeriu nuk di, kur njeriu është ignorant dhe kur njeriu nuk i intereson të dija po të lexojë, të kuptojë dinin e Allahut Azza wa Xal, vërtet jeta e tij është në errësir, por edhe ai ja hub edhe bukurinë kësaj feje. Çështja tjetër që e humb bukurinë dhe krenarinë e kësaj feje dhe këtij dinit madhështor është rrisit, bidatet, emitimi i verbër, traditat e huaja, që fatkeqësisht sot shumë njerëz mundohen pra të praktikojnë apo të bëjnë bidate, të bëjnë rrisi që nuk i përkasin kësaj feje. Dhe çështja e tretë, e cila e humb bukurinë kësaj feje, padyshim është gjunahet, mëkatet kur njerëzit nuk dinë ta kontrollojnë veten e tyre dhe më e keqja kur ata i bëjnë mëkat Allahut Xhelleshanu ve Xhelle Xhelaluhu duke mos e njohur atë dhe duke mos e ditur se kush është Allahu Xhelleshanu ve Xhelle Xhelalu dhe duke mos i pa mirësit dhe ata të cilët Allahu Xhelleshanu ve Xhelle Xhelalu na i ka dhënë neve si njerës dhe ai merë guximin që ta kundërshton fjallën Allahut apo t'i bëjë mëkat Allahut, ta hidhroj Allahun Azza ve Xhelle dhe kështu me radhë. Edhe një ashtu mëkatet, gjunahet të cilët ne i bëjmë në raport mes vete. Të ndëruar besimtar, është thonë që Allahu Azza wa Jall kur e ka krijuar këtë botë, kur e ka krijuar këtë dunja, e ka zbukuruar me 5 gjëra. Aja e para që Allahu Xhelleshanu ve Xhelle Xhelalu e ka zbukuruar këtë botë dhe ka bërë si një kopsht. E kur në këtë botë ekzistojnë këto 5 gjëra,
s'ka dyshim se jeta e jon është e lumtur, jeta jon është e këndshme, e rahatshme dhe me të vërtet njeriu kënaq. Por, kur nuk do të ekzistojnë këto 5 gjëra, atëherë vërtet do të jetë problem. E para është dija e dietarëve. Ne mburemi dhe krenohemi se jemi ummeti i leximit, ummeti i dijes. Mirë po, sa prej muslimanve meditojnë, lexojnë, studiojnë dhe mundohen që të arrijnë dijen në përmes asaj që Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu kërkon nga ne, është diçka tjetër. Andaj, sa do të ketë dije në mesin tonë dhe njohuri në bazë të asaj të cilët Allahu Azza wa Jall kërkon, atëherë me të vërtet do të jetë punë e hajrit dhe do të jetë lumturi dhe kënaqësi këtë botë. Dhe e dyta, që Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu këtë botë e ka zbukuruar me drejtsinë e sundimtarëve, ma me drejtsin e çdo kujt për të cilën i është dhënë të udhëheq dikun. E treta, ajo që neve në këtë muaj dëshirojmë të arrijmë dhe të zbukurojmë këtë dunjo edhe mas shumëti, është adhurimi, ibadeti i njerëzive të devotshëm. Wallahi, nuk e di se sa ju mund të vëreni dhe të hshini kur një njeri i cili është i mbrojtur nga mëkatet dhe gjunaj, kur një njeri i cili është i mbrojtur mos të bëj keq askujt, dhe adhuron Allahun Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu me ibadetet të cilët Allahu Azza wa Jell i ka obliguar dhe nuk është përtas dhe dembel në krirje në ibadeteve të Allahut Azza wa Jell, ajo është në bukuri në vete, është bukuri e veçantë, dhe me të vërtet vetëm në shikim të ati njeriut që ka arrit më gradën e devotshmërisë, dhe ai kur punon dhe adhuron Allahun Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu, është një bukuri e veçantë. Dhe çështja tjetër për të cilën Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu e ka zbukuruar këtë botë, është këshilla e këshilltarëve. Kur ne kemi njerëz që na këshillojnë, që na mësojnë për të mirë, na e tregojnë të vërtetën dhe na e tregojnë jo të vërtetën, na e tregojnë besimin, hakun e vërtet, dhe na e tregojnë kufrin, që të rohemi dhe të mbrohemi nga ta. Kur në mesin ton ka këshilltar të cilët na këshillojnë për çdo gjë, edhe kjo është ajo që e zbukuron mas shumëti këtë botë pra. Dhe e pesta është çështja tjetër që Allahu Azza wa Jall e ka zbukuruar këtë dunja apo këtë botë, është krirja e amaneteve, kur se cili prej nesh i krijnë amanetin apo e krijnë detyrën për të cilën i është besuar nga njerëzit, i është besuar nga familja, apo i është besuar nga punëtorët, i është besuar nga dikushi, dhe ai këtë amanet e krijnë në rregull, me drejtësi, me edukat, me njërë sa më të bukur, edhe kjo është një prej zbukurimeve të cilët Allahu Gjellëshanu ve Gjellë Gjellaluhu, pra e ka zbukuruar këtë dënjë dhe e ka bërë si një kopsht të bukur. E atëherë kur nuk do t'i kemi këto 5 gjëra, me të vërtet do t'jetë një jetë e rëndë, një jetë e vështirë, një jetë me plot probleme. Prandaj, të respektuar, jemi në muajin e Ramazanit. Andaj Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu këtë muaj, pra në ka dhanë shumë mirësi, në ka dhanë shumë mundësi që neve të edukohemi, të ngritemi, të vetëdijësohemi dhe mas shumëti pasi e dim që Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu në këtë muaj të Ramazanit, pra ka filluar apo ka zbritur Kur'ani famular, edhe i dim fjalet e para të cilët kanë filluar në këtë muaj të zbritjes, të cilët ne gjithë i dim dhe i kemi ndëgjuar dhe i kemi lexuar se janë 5 ajetet e para, duke filluar lexo, mëso, studio, dhe gjithë kjo na bën me dijen eve na jep mundësinë që ta kuptojmë se nëse duhem të ngritemi, të vetëdijësohemi si popull, ne duhet të lexojmë. Ne duhet pra të japim rëndësi më tepër që për të përfituar nga mirësitë e këtij muaji që Allahu Gjellëshanu ve Gjellë Gjellalu ja ka dhënë këtij ummeti, pra të lexojmë, të meditojmë dhe të ngritemi që ta zhdukim ignorancën nga mesi jonë dhe në shoqëria jonë,
Kështu në këtë mënyrë, pra do të arrim sukses dhe do të jemi më të lumtur. Prej mirësive të cilët Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelaluhu i ka dhënë në këtë muaj dhe na duhet të shfrytëzojmë ata, do të përmendi edhe hadithin e pejgamberit alayhisalatu wassalam, i cili thotë se ummetit tim janë dhënë 5 gjëra për të cilët nuk i ka pat asnjë ummet më përpara. Subhanallah. Ne duhet të themi shumë herë, me miliona herë të falemëndrojmë Allahun Gjeleshanu e Gjele Gjelaluhu që na ka bërë të jemi ummet i Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe kjo është një privileg wallahi për ne, për shkak se jo vetëm në Ramazan, por edhe në gjithë jetën tonë Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu na ka dhënë shumë të mira në këtë botë por edhe në botën tjetër. E duhet t'i veçoj 5 gjërat të cilët i ka përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam që janë dhënë ummetit të Muhammedit alayhi salatu wassalam në këtë muaj e që nuk i kanë pat ummetet tjera. E para thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam se Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu që në natën e parë dhe për çdo natë të gjithë agjëruesit, të gjithë ata të cilët kanë vendosur të agjërojnë dhe i krijnë ibadetet e Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu me seriozitetin më të madh, i praktikojnë ata urdhra, Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu në këtë muaj i shikon drejt për së drejti me shikimin e vetë. E kënd e shikon Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu me shikimin e vetë, ata nuk e dënon. Pastaj, kjo është një privilegj për ne. E dyta, thot pejgamberi alayhisalatu wassalam se aroma e agjëruesit derisa është duke agjëruar, aroma që ndel nga goja e tij tek Allahu Gjeleshanu ve Gjele Gjelaluhu është më e këndshme, është më e bukur se sa aroma e miskut. E treta që është dhënë këtij ummetit në muajin e Ramazanit, që nuk e kanë pat asnjë ummet tjetër më herët, edhe pse edhe ata e kanë pat obligim agjerimin edhe janë obliguar me lloj-lloj agjerime të tjera, është se Allahu Gjeleshanu ve Gjele Gjelaluhu në këtë muaj i urdhëron melaqet që edhe melaqet të bëjnë dua dhe të lutin Allahun Gjeleshanu ve Gjele Gjelaluhu që robi i cili është duke agjëruar dhe është duke praktikuar urdhat e Allahut Azza ve Gjele në këtë muaj, Allahu t'ia fal mëkatet. A ka më mirë që për ti e për mua e për të gjithë ata të cilët janë duke agjëruar në këto ditë të bukura dhe pse janë ditë të gjata, me lajtje të lutën tek Allahu Gjeleshanu ve Gjele Gjelalu që Allahu t'ia falë mëkatet. Dhe pastaj po ashtu, si çështje tjetër është se Allahu Gjeleshanu ve Gjele Gjelalu e urdhëron xhenneti, që xhenneti për çdo ditë derisa unë dhe ti jemi duke agjëruar, jemi duke i praktikuar urnat e Allahut Gjeleshanu ve Gjele Gjelalu. Erdhon xhennetin të zbukurohet. Ne jemi duke bërë një punë këtu për hir të Allahut Azza ve Gjele. Jemi duke agjëruar, jemi duke bërë një vepër e Allahu Azza ve Gjele erdhon xhennetin që ai të zbukurohet sa më bukur dhe sa më i mirë të bëhet për ata që i krijnë këto obligime dhe këto ibadete. Dhe e pesta është se në çdo fund të natës Allahu Gjeleshanu ve Gjele Gjelaluhu i fal robët, ju a fal gjunahet. E kjo është mirësia më e madhe. Këtë na e kërkojmë, këtë na e duam. I tha një Resulullah, mos është kjo nata e kadrit, tha jo, po ju a nuk keni ndëgjuar tha se punëtori duhet të paguhet mas djersës, më thënë mas i e krijen punën. E ne çdo herë pra në iftar, jo rastisht pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thënë se besimtari ka dy gëzime në muajin e Ramazanit. E para, në kohën e iftarit kur na jemi afër dhe presëm që të çelim me ndihmën e Allahut Azza wa Jall dhe me furnizimin dhe rrezkun që na ka furnizuar Allahu Azza wa Jall. Dhe e dyta, në ditën e gjykimit kur agjërimi do të jetë si ndërmjetësues dhe shifat për ne që kemi agjëruar. Prandaj edhe kjo është ajo një prej mirësive që çdo natë ti ose unë ose dikush tjetër Allahu Azza wa Jall e fal dhe e nxjerr nga zjarmi i xhenemit. Prandaj të respektuar, ne duhet pra që kur ti shohim këto gjëra të cilat i përmendëm, duhet të mundohemi që sa më shumë ti japëm pak më tepër
rinjallje këtij muaji të Ramazanit. Ta rinjallim, të japim një atmosferë të cilën e kërkon Allahu xhaleshanu ve xhalaluhu. Ne, familja, fëmijët, në shoqëri, bashkërisht, duke u munduar që të përfitojmë nga ky muaj i bekuar, e këtë muaj nuk mund të përfitojmë ndryshe, vetëm se duke i mbajtur lidhjet të forta me Allahu xhaleshanu ve xhalaluhu, lidhjet të forta mes njerëzive ku jemi duke jetuar pra në raport me familjen në veçanti dhe kur i lam të tjerët rahat. Në fund, duhet përmendje edhe një ajet të Kuranit familar që Allahu Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu në Suratul Bekare, ajeti 27, thot. Edhe ata të cilët e prishin besën, e dhënë Allahu Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu pasi ata ja këndan njëherë. Dhe ata të cilët i këpusin lidhjet me të cilët Allahu Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu i ka urdhruar, dhe ata të cilët bëjnë shkatrime në tokë, ta dini se këto janë njerëzit më të humbur. Nëse në dëshiron që ti mos të jesh i humbur, mundohu që në këtë muaj ti forcosh lidhjen tënde me Allahun Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu, ti forcosh raportet tua me Allahun Subhanehu ve Teala. Për shkak se kjo është mundësia, nëse tani nuk e bën, wallahi kur mendon që në muaj të ardhshëm ta bësh. Andaj ne besën Allahut Azza wa Jalla ja kemi dhënë që kur Allahu i ka krijuar shpirtrat edhe kur i ka pirë të gjithë, elastu bi rabbikum, a jam unë Zoti juaj, të gjithë janë përgjegjur. Po, gjithsesi ti je Zoti jon. Andaj këtë besë që e kemi dhënë, ne ndoshta tani e kemi prish, nga se nuk jemi ata të cilët duhet jemi në raport me urnat dhe obligimet të Allahut Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu. E tani në muajin e Ramazanit e kemi mundësinë që të forcojmë këtë lidhje, të forcojmë këtë besë dhe t'i kthehemi përsëri Allahut Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu dhe duke u munduar pra që të bëhemi më serioz në krijerjen e ibadeteve të Allahut Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu dhe çështja e ditë që thot Allahu Azza wa Jall dhe ata të cilët e prishin besën apo e prishin marrëveshjen me njerëzit të cilët Allahu i ka urdhëruar. Ajo është feja Allahut Azza wa Jall. Ajo është njohja e Zotit. Ajo është farefisi, nga se Allahu Azza wa Jall na ka urdhëruar që të kemi lidhjet e forta me farefisin, me të afërmit. E në qoftë se edhe në Ramazan nuk e bëjmë këtë, nuk ja shtrim dorën e pajtimit, ta afrohemi me ta, ta gjallërojmë këtë punë, atëherë kur? Dhe ata të cilët bëjnë shkatrime në tokë. Shkatrime, fesate në tokë, njerëzit bëjnë në mënyrat ndryshme. Dikush i bën me gjumë, dikush i bën me pasuri, dikush i bën me vepra. Pra, i hidron njerëzit, i nervëzon njerëzit, i mërzit njerëzit, u hub dismunimin njerëzive. Edhe kjo konsiderohet shkatrim. Andaj, këto tre kategori, pra që i përmendëm, janë nga të humbërit, thot Allahu Gjellëshanu, e na për mos të qenë të humbur, pra po për të qenë të shpëtuar, andaj duhet që të ndryshojmë gjendjen tonë, të ndryshojmë situatën tonë në këtë muaj edhe të ngritim i vetdijen tonë në atë mënyrë që të fitojmë ata që Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu e kërkon prej nesh. E këtë mësë mirëti e bëjmë pra ne kur e kuptojmë, pra fitojmë dije, kuptojmë që kërkon, çfarë kërkon Allahu Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu prej nesh dhe në mënyrë më të bukur t'i kthehemi Allahut Azza ve Xhel, nga se me të vërtet Allahu Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu i ka hapë dyert të xhennetit, dyert të pendimit në këtë muaj dhe kështu na mund fitojmë. Lusim Allahun Gjellëshanu ve Gjellëgjellalu na bëjë nga ata besimtar të sinqert, nga ata besimtar të cilët vërtet din çfarë të kërkojnë nga Allahu Azza ve Xhel dhe na bëjë nga ata besimtar të cilët në këtë muaj pra nuk e lanë që t'ju kalojë koha kot, por e shfrytëzojnë maksimum atje ku duhet dhe atje ku është të nevoja. Në fund të nderuar vëllezër dhe motra, të respektuar ju të cilët ishit duke na ndjekur në këtë minutazh të shkurt pranë televizionit programit Ramazani një shpresë. Na inshallah shpresojmë që të përfitojmë nga ky muaj dhe shpresojmë që të takohemi përsëri në emisionet e radhës. Faleminderimet i takojnë Allahut Gjellëshanu ve Gjellëgjellaluhu, vetëm ai meriton të madhrohet.